Ibrahim Kelmendi. Kërku leje që të mos komentoj fare deklarimin e zotit Kelmendi. Unë kam respekt për deklarimin e tij, për punën e tij, angazhimin e tij, por në fakt shumë çka ka thënë të vërtetë. Por disa gjëra që thot për antarët e shtabit përgjithshëm, e që ata në fakt edhe e organizuan, edhe e komanduan, edhe e çuan përpara luftën shërbimtare dhe organizuan në farë formë, se pranuan të shkojnë në konferencën e Rambujes dhe në fakt u realizua edhe intervenimi i NATO, sepse unë duhet ju them vesh një deklarat të generalit Clark, kur kemi shkuar të atakojmë, asot nuk e dinë qëfar baze kemi taku, një 5-60 km largë kështjeles Rambujes, sepse isha duke ngrënë më në gjesë, unë vetëm se kështu anim një antarë të delegacionit, se s'kishim kohë bashkë, erdi James Dobbins, këshiltar për siguri komtari Clintonit, dhe më tha, miko im, a mundi të bosh të ashok të tu luftës, sepse dëshërën të ju takoj generali Clark, atë nuk pejnam franceset me hymë uniformë ushtarake në kështjel, e a i spranon me heqë uniformën, ta takonin me një bazë të NATO-s diku afër tuaj. Dhe kem shku, për gjysë orë, i kam të bu këta shokët e mi të shtabit, dhe jem shku, kem taku generalin Clark, a i ka qenë me 4 oficer tjerë, ne kemi qenë 5 të ushtrishtin të artë Kosovës nga shtabit, që ishim edhe antarë delegacionit, dhe mes tjerash nga ka thanë, nga 25 minuta kemi bisedu bashkë aty, që besoni që ju nuk e urreni më shumë Miloševićin se unë. Ma krijoni mundësinë që ta godas. Dhe mundësia për ta goditur, krijimi i mundësisë për ta goditur ishte në nënshkrimi i marrëveshjes së Rambujes. Kjo ishte kushti që të nënshkruaj ajo, që të nënshkruaj marrëveshja për të hapur rrugën. Dhe jemi nda aty me generalin dhe oficerët tjerë me një hamendësim të madhë. Mili Hashimi ka qenë më i hamendësuar për këtë gjë, për faktin se thoshte po e nënshkruam 10 pikat e panegocueshme janë shumë të rënda. Dhe si, por me gjithë atë, të fund në marveshën që bëmë, vendosëm që kjo të nënshkruaj, po jo më njëherë, pas dy javësh, duke pas parasysh gjithmonë faktin që duhet vim Kosovë, kontaktojmë njerëz që ishin në istikame, komandantë zonave, dhe të marrim edhe njëherë një farë të mirin, një farë aprovimi për i tyre, dhe pastaj të nënshkruajmë ose jo. Dhe në fakt e kujtoj si sot të madhen Albright që ka prit një 30 minuta në para derës së salës ku ne mbanim konferencën dhe hartonim komunikatën për ta shtyr dy javë konferencën dhe arsyetimet që i bënim, ajo pritet në kamp të dera, gjithashtu ne e hartonim atë komunikat dhe në fund na tha mirë dëmtimi, unë pranoj sepse keni arsye të forta pse doni ta shtyni konferencën, edhe pse ka qenë insistuese shumë e madhe që ne ta nënshkruajmë aty. Por kur i kemi thënë faktet se pse dom të mos e nënshkruajmë tani, po të marrim edhe leje nga ata të cilët po vdesin për çdo ditë apo po luftojnë atje, ka thënë po, e keni leje. Dhe nga ka dhona garancionin për i tre pikë që ju e dini nuk kam pse e përsëris, dhe pasaj e dini rrjedhën, kemi ardhë këtu, bile kemi ardhë dhe nga kanë thënë me stjerash që ju shkonin në shtab, po kanë mjë vra, ty ja kupin dhe azemin, sepse në fakt kanë ndryshu punan në shtab. S'kishtë ndryshu asgjë, që është vëdeda, ishte ndru komandanti atëherë nga që ishte Azem Syla, ishte bërë komandant Suleiman Selimi, dhe ai dhe të tjerë nga pritën si që nga kishin përsjedhur me atë gardën që kishim aty dhe Tahir Sinani ndjerë tani më që e komandon të atë, nga pritën në ashtu siç e mendum se nga presin dhe vazhdum punën për 3 javë, pasaj shkoj e ma shumë se 2 javë, 3 javë dhe u këthim përsëri në pjesën e dytë konferencës që u mbajnë në Paris dhe u nënshkrua marrëveshja. Por ajo ka qenë me shumë shtërzim, me shumë dilema të mëdha, por ju them edhe një fakt, ne kemi qenë, se ne vendosim ta nënshkruajmë marrëveshjen, me gjithë rrezikun, po me besimi që po i hapim port realizimit të aspiratave tona, duke qenë garantuese Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu na tha Albright. Dhe kemi qenë në hall duke pirë kafe ne, sepse kishim vendosur me nënshkru, kur ka dalë nga salla e delegacionit sërb Boris Majorski, që tashmë është i ndjerë, sa nuk e ka fyt derën e sallës. Dhe tash për shaka, po edhe ma mori mendi, i thash Jakub Krasini që ishim bashkë të pirë kafe, Jakub, me gjatë që fituam. Le pas marrë shakati. Shumë po e them që gjërsa e gjujti derën, do më thonë nuk është mirë puna tek delegacioni sërb. Si pas gjitha gjasave nuk do të nënshkruajnë ata. Këtu këshim halin e. Po së nënshkruajnë ata, ne jemi mirë, sepse dhije si. Dhe ndodhi ajo që ndodhi. Po ta këshim nënshkruajnë, do këshim pas pis punë. Dhe bile, kur kemi pështu me një mikë gjatë asoj kohë... Vë të mistërje dhe jabë drejtë. Sepse, në fakt, na u tha që me nënshkrim duhet të mbeten 2.000 forca sërbe në kufirin shqiptarë. Dhe unë me ironizova me Chris Hillin, ta shë gjallë, thash po, kush dhe t'imbrojë të 2.000 forca mes shqiptarëve, ndirë shqiptarëve këni,
Ta zoti buaj mos ironizoni. Thash, po mirë, vesh e pyta. Këtë pyetje e bëra dhe pastaj shkoja procedura në shkrimit dhe pastaj procedura tjetër që e dim bashkë me 24-ën se si ndodhi intervenimi e të tjera.